Me ditën e nesër me Këshilli Bashkiak Durrës ka planifikuar një mbledhje jashtërradhe ku është parashikuar edhe shtyrje e fatit të detyrimeve për biznesin. Projekt vendimi, i cili pritet të miratohet këtë të premte, motivohet me rritjen e kostove të karburantit dhe shpenzimeve të tjera. Konkretisht, për miratimin e shtyrjes së fatit të pagesës së taksave dhe tarifave vendore për vitin 2022 nga data 20 prill në 31 maj për shkak të rritjes së kostove të karburantit dhe shpenzimeve të tjera. Pra, pagesa e taksave dhe tarifave vendore për vitin 2022 për bizneset që operojnë në Durrës është parashikuar të shtyhet për në datën 31 maj. Projekt vendimi do të marrë formë të prerë ditën e nesërme nga Këshilli Bashkiak Durrës.